fluturimi I parë publik në botë I makinës fluturuese kineze në Dubai. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Zbeng Aerod demonstroi makinën e tij elektrike fluturuese me dy vende vdol, vertical lake and landing, që dy në skydive Dubai. Fluturimi I parë publik I një firme teknologjike kineze, vdol, ngritje dhe ulje vertikale, që dy elektrik me dy vende të Xpeng Aerod, u nis nga Dubai Marina të hënën në mbrëmje. Pas nisjes në Dubai, X2 Flying përfundoi fluturimin e tij historik testues 90 minutash, duke shënuar një epokë të re emocionuese të fluturimeve me distanca të shkurtra dhe zgjidhjeve inteligjente të lëvizshmërisë. Fluturimi special u mbajt në Emiratet me mbështetjen e partnerit të tij zyrtar, dhomës së tregtisë së Dubai. G2 është I pajisur me një sistem inteligjent kontrolli fluturimi dhe aftësi fluturimi autonome dhe është gjenerata e fundit e makinës fluturuese e zhvilluar në mënyrë të pavarur nga filiali Zbeng Aero. Makina G2 prodhon zero emetime karboni gjatë fluturimit, makina mund të arrijë shpejtësin 130 km në orë. Tricielo Mirman, zëvendës presidente ekzekutive e menaxhimit të ngjarjeve në qendrën botërore të tregtisë në Dubai, organizatore e Gitex Global, tha, Gitex ka luajtur momente të rëndësishme ndër vite. Sot, ne jemi krenar që mbështesim fluturimin e parë publik të makinës pioniere fluturuese Zbeng Aero G2 në partneritet me dhomën ndërkombëtare të Dubai. Dr. Brian Gu, zëvendës kryetar dhe president I Zbeng, falenderoj partnerin e ti strategjik Dubai International Chamber për ndimin e ti në lundrimin në tregun e Dubai dhe mbështetjen e vlefshme në lehtësimin e fluturimit të suksesshëm testues në Dubai. Fluturimi testues u krye në marginat e Gitex Global 2022, I cili po mbahet në qendrën botërore të tregtisë në Dubai.